Serbia duhet të sanksionohet dhe të ndëshkohet ndërkombëtarisht, nëse kalon pa ndëshkuar do të përsërisë krimin. Ky është apeli që lëshon nga foltorja e kuvendit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, teksa foli për sulmin e 24 shtatorit në banjës të Zveçanit. Sipas tij, armatimi ushtarak dhe trajnimet luftarake që kishin profesionistët serb që sulmuan të dielën janë të gjitha nga Serbia dhe të freskëta në kohë. Armatimi i konfiskuar është i Serbisë, erdhi nga Serbia dhe ishte një ushtri e tërë, dhe fajësimi i Serbisë është i pavetueshëm për ata që duhet të shohin dhe të dëgjojnë. Kurti ka kërkuar nga vendet mike dhe partnere që të shpallin organizata terroriste, organizatat mbrojtje civile dhe brigata veriore. Mbrojtja civile dhe brigata veriore duhet të shpallin organizata terroriste dhe nga shtetet tona mike dhe partnere, aleate, siç bëri qeveria e Kosovës më 29 qershor si vjet, ka thënë Kurti, duke cilësuar sulmin e së dielës terrorist dhe kriminal. Kryeministri i Kosovës kërkoi që të dorëzohen në organet e Kosovës sulmuesit që u larguan.